Politika e Kurtit duket se ka qenë shumë e fokusuar tek politika e jashtme, kryesisht tek dialogu. Nëse i kthemi pas pak sigurisë edhe zhvillimeve të fundit, sa mendon që është e kërcënuar Kosova sot? Ju tregova, do të thotë që nga fillimi i agresionit pa justifikueshëm, pra rush në Ukrainë, bota nuk është më njëjtë. Dhe këtë e kanë thonë plot vendimmarrës. Kemi pas premtime, pra premtime të vendimmarrësve amerikan, përfshirë edhe të senatorëve të nderuar që rrugtojnë në rajon, pra që vinë në rajon, të niveleve të nalta të departamentit shtetit, që me zbatimin e planit franco-gjerman, Kosovës që hafët perspektiva, aja që vazhdon, me na thonë endes edhe kësaj dite Amerika, për integrim në institucionet euro-atlantike. Euro janë në të Evropës, euro-atlantike është NATO. Kur ti nga jo kohë, pra përmes dialogut, kam rije me nëj prish, pra mardhanit, besushmerin, me garantus të siguris tonë, vetë vetëju me nxit, pra me josh, armisht me në rëziku. Pra, që ku të shkojshim drejt NATO-s, dinari, dinari, qështet që dinari, nuk do t'ishin relevante, pra është një aspekt funksionimit tonë në branqëm, dhe do të zhdukeshin. Pra do të zhdukeshin, ndërsa sot kurti kam ri me dinarin e Serbis, me në prish me Ameriken, me në prish me NATO-n, me në prish me alatet kryesor, sigurisht, këte pra me dinarin e Serbis, ose vërtit e... Po e thëmë ashtu tragedia jonë.